إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فلندريم ذا لبريم ذي شوفن الله عز وجل أتى فلندرون أتى مغرون ذاتم آمر أتي إنجريسم ذا أفرمان ذا فيكي فالي ذا نديم كالكوي Paqja dhe shpëtimi Allahu Xhallahu Ala qofshin mbi Muhammedin alayhi salatu wassalam, mbi familjen e tij të ndershme, mbi shokët e tij besnik dhe mbi gjithë ata që e pasojnë rrugën e tyre deri në ditën e fundit të kësaj bote. Patyshim se çdo shoqëri e cila dëshiron me mbijetu dhe me pas një jetë të mirë, të mirëfillët dhe të sigurt, të mbushur me siguri dhe stabilitet, duhet që t'i përmbahet të rregullave të cilat Allahu Azza wa Jalla i ka vendosur kjo shoqëri të jetë stabile. E një prej rregullave të domosdoshme, të cilat nëse janë prezente në shoqëri, atëra kjo është garantë sigurisë dhe stabilitetit të shoqërisë. Ndërsa nëse ky element humb, atëra është një sinjal i rrezikshëm se kjo shoqëri nuk është nis ka drejtimi i mirë dhe të sigurisë dhe stabiliteti i kësaj shoqërie është afatshkuza. E për elementeve të rëndësishme të cilave islami u kushtonë si është morali. Ndërsa në veçanti një moral apo një pjesë këtij morali që fatkeqësisht ka qenë burje dhe ka qenë simbol i popullit tonë, ndërsa sot kemi mbetur edhe pa të, ose spaku është zbehur deri në masën maksimale. Ky moral apo kjo pjesë e moralit është turpi apo marja që i thot popullit, ku fatkeqësisht ka defektin e kuptimin e turpit. Nuk e dim se çka do të thonë me koni turpshëm në islam, edhe sa na ndihmon turpi që të jemi të mirë dhe të afër me Allahun azhajal dhe me zvetin. Për këtë arsye thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, el haya'u khairun kullu, turpi apo në turpin është e tërë e mira, do të nuk ka mundësi në turpi dhe në marrë me pas diçka të keqe. A thua, qka është turpi? Qysh në mësën neve islamet e qka është turpi? Që mësë kemi nevoj pastaj për definimet e importuara për jashtë, që të kusht nga definimet e qka është turpi, e që pastaj, kur të qërëditim dhe të prisim i krejt, të kuptojmë se nuk është kepi turpi, të turpër se qka tjetër. Ta kuptojmë se feja jonë, si në mësën se qka është turpi. Pra ndaj banën men këtë definicion të djetarëve tonë të njohër dhe të mdhaj, ku thonë se turp është një ndjenjë, është një pjesë e moralit e cila e mbron dhe e pengon njeriu që mos bën keqën, të fllishtën, dytën, dhe në anën tjetër e shtyn njeriu që të afrojë obligimin çdo kujt ndaj kujt ka obligim. Ky është turpi në islam. Prandaj, bazë të definicioni, e kuptojmë se ai që sfalet s'ka turp. Te këtë definicioni kuptojmë se ai që nuk agjiron nuk ka turp, nga se nuk e kryen obligimin që ka ndaj Allahut Azza wa Jall. Nga se ai që turpohet prej Allahut Xhalla wa Ala nuk ja kthen shpinën thirrjes e janë në namaz. Ai që turpohet prej Allahut Azza wa Jall nuk gjitet në vendet ku Allahu nuk don me patë. Ai që turpohet prej Allahut Azza wa Jall nuk e shkel respekt veprimit, nuk e shkel hakun e kushis, nuk e shkel hakun e tjetrit e kështu me radhë. Prandaj faktori i cili stabilizon shoqërinë, garanton siguri, garanton një të mirë raport të mirë me Allahun Azza wa Jall, edhe në shoqërinë përgjithësi, është turpi i cili fatkeqësisht është bo muhabet i pa njohër për familje tona, muhabet i pa njohër për mese tona. Për të përndaj, e gjenë prindin, zbashku me vajzën e vetë, duke shiku seriale që njërë tërpruat me indëgju një me i shiku. Bashkë me një dhomë, vla me modën shiku nga kujësine për televizora, ka hukë marja. Për këta sfija dhe të kemi nevoj që ta kuptojnë marën si duhet, nga se nëse ka marrë, ka të mirë, si kusë në kam su pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Nëse nuk ka marrë, atër kjo shenë se ka fillu shenja dhe keqja, edhe destabilizimi dhe jo siguria, edhe frika, edhe prisha mu për hapën shëshinin tonë. Prandaj, të është me të vëllajnë në Mesudi radiallahu anhu,
në këtë hadith të madhështor, në këtë hadith të madh, definohet turpi shumë bukur nga Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, ku thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, në një turbim ka qenë me shokët e tij, dhe ju thani ditë shokëve të vetë, istahju min Allahi haqqa l'haja, turprahu në i pej Zotit, dhe që vjen marrë pej Zotit, turp dëvërtet të denë, A të sahabët u qytetën, që ka ndodhi? Tha, nahnu më nështahji, wa alhamdulillah, ja Rasulullah, pa i dërguar e Allah, na kemi turp? Tha, nuk është e që ka pokujtën jo. Qka është turpja të re? Dhe gjeni Muhammedin sallallahu alesam, qka i mësë dhe qka është marja? Qka është marja? Edhe këqyre vetën tone se ku jeti me këtë hadith, edhe me këtë definim të pejgamberit alaihi sallatu wasallam për marën. Tha pejgamberi alaihi sallatu wasallam, men istahja min Allahi haqqa l'haja, فليحفظ الرأس وما وعى وليحفظ البطن وما حضى وليذكر الموت والبلى ومن أراد الدنيا ترك زينة ومن أراد الآخرة ترك زينة الدنيا فمن فعل ذلك فقد استحيا من الله حق الحياة صلى الله صلى الله عليه وسلم أيش يا كمار أيش كطور تبرتين دا الله الفاسين دا كيرة شكابن كي أرون كوكن بعد الشكاستين لكوكن تي أرون سويت تي مس بسوي جد كون أرون جون تي جمس بس أستسان كيتش رد بورس رد ندود أرون ورش تي جمس نتجن دش كاش كالله نكاش ترازي تر كوكن تي أرون أرون كوكن جمس كون كوكن تي إديا شاشان فين أشان إسلامين أشان محمد صلى الله عليه وسلم بيفهم بوش كوكن تي جون تي سويت تي ما تشكا كناش الله نلا فين تي فندا كيوش تي كافار që duhet ta kemi parasysh gjatë turpit. E dyta, feljahfadhi al-batn wa ma hawa, le të rrun barkun e çka po fut në barkun e tij. Ai që turpohet për Allahut se të han haramin. Ai është vazhdimisht do të thotë i interesuar që ta mbush barkun tim me halal. Edhe pse është pak, nuk synon, nuk është nga kliçar, nuk e shikon pasurinë e dikujt tjetër, nuk e han hakun e dikujt tjetër. Pse? Se i vjen marrë për Allahut fillimisht pasaj për shoqërisë, e për njerëzve dhe për shoqërisë kurrent. Kjo është marrja reale. فليذكر الموت والبلاء عيش تربروت لا تكون ديكن سكم كم تاكو مع الله عز وجل اكو تاكوش متى لا تجن ماره كو تاشت ستور نرزيزة بيش اشاكي ميبو فاي ماريا تاكيمي مع الله عز وجل تورفي تاكيمي تي رجب الله مجيب متى دو جد البرزان نيزن تون شو كيات تاو ديش كيات كيتو ديش ايون شني تكفيمي الله عز وجل تكفيمي نمازة تي شكاي دوش الله عز وجل كو تاشت ستور نفارويتي شتاس يفار Pse se përgjigj, pse se hyn në xhami, pse se ke bërë këtë urdhër, pse e gjetë kurse keqa. A nuk është marrë kur Allahu të pyet e s'ti përgjigje? Kjo është marrë që e kërkon. Kjo është turpi i kërkuar i vërtet, që do thotë fenjell kur il maut wal bala, kërka vazhdimisht për kujtaje, edhe përmendë vdekjen, takimin me Allahun azza wa jall, edhe për kujtaje pa keqsi, do të ti jenë të mirë, le gjë marrë ti Allahun azza wa jall se po çon mira vazhdimisht e të pjesë në xhia. Ka mund të sprovu vazhdimisht فليذكر الموت والبلاء ومن اراد الاخره ايش اذا جنيتي شكيم فمن يهود من كلوه ايش اذا تقيم الاغرتيك مع الله عز وجل ايش اذا اهريتي نكيا قد ما صيبوته تيبري صنع هارو اهريتي po me fitu këtë dunja, po me kënë të parë këtë dunja, po me kënë të pasën, po me mi pasën mirat, mi për jo në hesop namazit, jo në hesop të gjerimit, jo në hesop të halalit, jo në hesop gjerit dhe të ahiretit. Wa men fa'le dhalike fa kadishtahja min Allahi haqqa l'haja, Atëra kush i ka këto katër, thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, ky mes vërtet është turpru prej Allahut turp vërtet. Ky njeri e ka amin te Zoti, e ka amin te Allahu azza wa jall, njeri i turpshëm, njeri marrëli, njeri ahlakëri i moralshëm. Ai që don këtë amin me fitu tek Allahu, mo të jut tek Allahu azza wa jall, le të beson katër kushte përmendura në këtë hadith. Elusim Allahun e madh që na bën të turpshëm me të turp i cili është moral i lartë në mundëson që t'jemi të sjeshëm e zveti, të kujdesëm e zveti, të kujdesëm e Allahun azza wa jall, Allahun e i falë më katë tona, e kulu kauli hadha, wa astagfirullahi, wa lakum astagfiruhu, innahu huwa al-ghafurur rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على خير خلق الله أجمعين نبينا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين فبشم ستور في أفماريا أشتيس في البرسة أيدس مسلمان أشتيس في البرسة أيدس تي أنا واجد مشت مسلمان Jo që janë studis vetë me marë dhe me turp, edhe jo që ka qenë pjesë për bërse jetës e tyre, pa ta kanë qenë shambull i mirë dhe një fedhë dhe për tjere, që kanë qenë shembull i mirë që përshka të turpit dhe të marrës, edhe të morali që e kanë pasë,
tjetë kanë lakmu në fenë e tyre dhe kanë hyrë në fenë islame. Prandaj, shikoni këtë shembull të Musaut alayhi salam, të këtij pejgamberi të madh, nga të shembulli i jonë pejgamber të Allahut, e ju më katar të gjitha shartë të pabesimtarë në Allahun. Shikoni Musaun alayhi salam, kur del prej Egjiptit edhe largohet, historia e gjatë, tregimi i gjatë. Mirë po, shkon te një vend edhe i gjen disa njerëz duke mbush ujë prej bunarit. Anash aty bunari i shef dy vajza të reja të cilat janë të dhopta, nuk kanë mundësi me largu kapakun e bunarit. Afrohet Musa u alësëm ju në tihman, e largon kapakun, mushin ujë ato dhe shkoj. Mi po baba i vajzave, nuk dhe një arru këtë bimë Musa, nuk dhe një arru këtë bimë që ja ka bu bijave të ti, edhe e dërgon një nga bijat e ti që sa fred Musa me shpërbly, që i kanë dimur vajzave të tyre. Shikoni se si vjen kjo vajzë, shembullin e kësaj vajzë e Muhammed e Musa, edhe shembullin tonë sot Muhammed me gratë e huja, ose me vajzët e huaja. Thot Allahu Azza wa Jall, të gjërë të të mshi alë stihjain, edhe erdhë kjo vajzë duke esë e tërshme, me kokë të ullën, marë për i vjetë për zorës koqare, saj bapër si vërtë dhe plakë stokën e qënë që me dhirë këtë që i kanë dimu. Të gjërë të të mshi alë stihjain, erdhë duke esë e tërpruar fekalet, edhe i ka thonë, inë e bi jetë uke, li jetë zije ke e gjëra ma së kajtë e lëna. Ka që ka thonë, gjusë fjale e ka thonë, baba për tit me talonë shpërtimin që në keni mu, edhe ka jetë. Asi ka thonë, mashallah që sa i fëqishëm ishe, që fanë muskë në gjëpo, asë që dhe e ka thonë ka poku. Që ka bëkë si më abriti me te, nga se rivdimi muskë dhe i trupit i të kanë, veç gruja burit dhe një aboj, jo gruja huj, burit huj. Asë të më abriti të sakë, vazhdimisht janë duke sulmua dhe cenua dhe prish familje dhe shëshmin tonë. Shikoni këtë shembull të fundit që po e seki. Shembulli i Aishës, nënën e besimtarëve. Aisha radiallahu anha është nëna e besimtarëve, gruaja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Është varros në dhomën e saj Muhamedi alaihi salatu wasalam. Në dhomën e saj është varros Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Kur ka vdekur edhe baba i saj Abu Bekri radiallahu anhu, edhe ajo është varros afër për shkak të afërsisë që ka pasur me Muhamedin sallallahu alaihi wasallam. Fat Aisha radiallahu anha pasar hyshën në shtëpi e jekë shambulesën, nga se në dhomën time ka qenë burri jenë edhe baba jenë. Ka qenë dhërosë të dekon, me gjithat, ka thonë kam një zbulua për shkak se njën në kompas burë, tjetër në kompas babë. Thot pasaj pasi që u vërosë Omeri radiallahu, nuk kam një dhomën time më kur e zbuluar nga turbi që kompas me Omeri radiallahu anhu. Për dekon të kompas marrë. Ai që ka kësi turbi nga i vdekoj, mos më zbulu se burri i huj është i vorosë në ti. I dekë, nuk se, asë nuk një, marë e ka. Qka bënë me gjallën e tërë? Qa turbi ka tërë me gjallën? Këtë e njona tona, këtë e në modrë tona. Kjo shembull jo që duhet të kemi vazhdimisht. Prandaj, nuk largohet marë dhe turbi për në shëqërije, e që mos të zavenson këtë largim, forsesia, gjysinat, flitsinat e ndryshme, jo stabiliteti, jo garanca, jo liria, jo jetë e mirë, jo pajtimi dhe raportet e mira me Allahun Azza wa Jall. Dërsa vallahi nuk ka shësi në të cilën është prezente marja, në të cilën është prezente turpi, e që rahmeti Allahut nuk është me ta, e që bashkimi Allahut nuk është me ta, e që mirësia Allahut nuk është me ta, e që morali nuk është me ta, e që garanca edhe siguria dhe stabiliteti nuk është me ta. Prandaj sikurse e ndëgjumë në fillim, fjallën e Muhammed sallallahu alaihi wasallam, el haja u khajrën kullu, turpi është të mirë e mira, s'ka të tëtë asti element, që ofta e ma minimal, në turpin që ka mundësi me koni keqë. Pa e në të tërpërojmë i fillimish për Allahut azza wa jall, turp është me tirë më ufale më së më përgjish, turp është për Allahut azza wa jall, turp është me tërë më sfin kafe ku pjetë rakija e ti me hija ti, turp është me qura kin, ngoj e Allahu për si kanë, turpë për Allahu të azogjel, turpravë për Allahu të gjellë e orekës, për pasve këtë që tje, turpë më gjindat i kuzdur, turpë është me pas zina e prostitucion e Allahu për si kanë, turpë jenë këtë gjitha, turpë e të cilë islami më sanë njëzit, prandaj të tërpërëmi për Allahu të gjellë e orekës, fillimisht, të tërpërëmi në sytë tonë, në vesh tonë, në ftyrën tonë, në barkun se qka përkutin në barkun tonë, e pasaj gjitha të takutim takimin me Allahu azza wa jall. Le të tërpërojë çdo kush për këtë takim se çka i thot Allahu azza wa jall për mos përgjigjen e hyrjes në xhami, për mos përgjigjen e fletës në xhuma. Në xhuma ose në pas kohë të tjera të namazit, e kështu me radhë, Allahu inshallah na i fal mëkatet tona. Allahu inshallah na bën që të hyjmë në xhenet me Muhamedit alayhi salatu wasallam në shokët e tij. Inshallah Allahu na fal të gjithëve. Allahu na përmirëson dhe na drejton të gjithëve. Na jap marrën e turpin e moralit që kanë pasur baballarët të gjyshit tonë që jemi mburr me atë marrë, me marrën e turpin nënave tona. E gjyshjeve tona kështu më radh tani kthejmë përsëri që të jetë simbol i shoqërisë tonë, që të jetë me atë që ka një